Nën efektet e rezultatit negativ të 25 prillit, Partia Demokratike hapi garën për zgjedhjen e kryetarit të saj të ardhshëm. I gjendur përballë një kori zërash, që i kërkuan atij me një herë dorëheqjen, drejtuesi i saj për 8 vite Lulzim Basha përshpejtoi papritur procesin duke afruar datën e zgjedhjeve. Mandati i tij, nga cili i zgjodhi të mos ishte dorë, përfundonte me 22 korrik. Zoti Basha nisi një tur në bazën demokrate që para se të shpallej gara, duke mos reaguar ndaj kritikave të forta që i vinin nga brenda partisë. Ndërsa fushatën zgjodhi ta bënte duke qëndruar larg deklarimeve publike apo daljeve mediatike. Ai nuk i përgjigj asnjë kërkese të zërit Amerikës për një intervistë me të, në ndryshim nga kandidatët e tjerë të cilët paralelisht me turin në degët e partisë ishin shumë aktiv me prononcimet në media. Tre kandidatët që sfidojnë zotin Basha kanë profile të ndryshme, por në këtë fushat, pavarësisht qasjeve që dallonin ndjeshëm, ata i bashkonte të gjithë nevoja sipas tyre për një ndryshim të fortë në Partinë Demokratike dhe largimin e zotit Basha, i konsideruar përgjegjës për humbjen e zgjedhjeve të 25 prillit. Këtë i pozicioni, zoti Basha ju përgjigj me një tezë të cilën ai e bëri referent të fushatës së tij. Por një gjë, nuk mund të kemi dy mendime e nuk mund të ulemi në dy karrike. Ose 25 prilli ishte masakrë zgjedhore, ose ishte fitore e Diramës. Në qoftë se pranojmë të dytën, atëherë de facto kemi shkel mbi sakrificën e demokratëve dhe i kemi rënë me shkel gjithçkaje që kemi ndërtuar këto 4 vite. Edhe kandidatët e tjerë bien dakord se sipas tyre ka patur tjetërsim të vullnetit të votuesve, duke i mëshuar megjithatë faktit se përpos gjithë kësaj, realiteti pashmangshëm është se demokratët mbetën sërish në opozitë. Zoti Basha i ka rëshqitur përballës me këtë realitet, duke deklaruar në mënyrë të përsëritur, siç bëri dhe sot në takimin në Paskuqan, se as e njoh, as nuk e pranoj tjetërsimin e vullnetit të shqiptarëve me 25 prill dhe rezultatin e manipuluar të 25 prillit. As e njoh dhe as e pranoj si të ligjshëm asnjë institucion të dalë nga kjo masakër. Për mua ka vetëm një rrugë. Rruga e betejës totale ndaj atij që i ka shpallur luftë totale Partisë Demokratike, demokratëve, shqiptarëve, Shqipërisë dhe demokracisë. Nuk ka rrugë tjetër. Deri më tani nuk ka ndonjë vendim të strukturave drejtuese të Partisë Demokratike për qëndrimin që do mbahet ndaj parlamentit. Madje mjaft deputet, mbështetës të zotit Basha kanë deklaruar se do të hyjnë në parlament. Mbetet e paqartë se çfarë betejë do zhvilloj zoti Basha që do çonte në rrëzimin e shumicës socialiste të rikonfirmuar për një mandat të tretë. Në 8 vite opozitë, Partia Demokratike ka tentuar forma nga më të ndryshme, që nga protestat paqësorë deri te ato që kanë përfunduar me akte dhune dhe me sulme ndaj institucioneve, që nga bojkoti i parlamentit deri te djegje e mandateve, por pa mundur në asnjë rast të çojë në krizë shumicën në pushtet. Fushata për zgjedhjen e kryetarit të Partisë Demokratike u zhvillua edhe në sfondin e një vendimi që tronditi këtë forcë politike, kur Departamenti Amerikan i Shtetit njoftoi se liderit të saj historik Sali Berisha dhe familjes së tij i është ndaluar hyrja në territorin e Shteteve të Bashkuara. Zoti Berisha e konsideroi të pabazuar një vendim të tillë, duke saktësuar se nuk kishte ndërmend të tërhiqej nga politika aktive. Madje mbrëmë në një intervistë në televizionin SYTV ai i bëri të ditur se mund të kthehej të rimerrte drejtimin e Partisë Demokratike, pavarësisht premtimeve të kaheshme se një gjë të tillë nuk do ta bënte kurrë. Për zërin e Amerikës, Armand Mero, Tiranë.